Socialistët janë tërhequr nga propozimi për të shtyrë deri në vitin 2027 afatin e ligjit për investimet strategjike. Me propozimin e ri, ligji do të ketë efekt deri në dhjetor 2024, ndryshe nga sa kishte parashikuar drafti i socialistit Eduard Shalci. Gjatë seancës në Komisionin e Ligjeve, nuk u pranua asnjë ndryshim tjetër i propozuar për këtë ligj, me argumentin se brenda vitit, qeveria duhet të sjellë draftin e ri të unifikuar për investimet e huaja dhe ato strategjike. Që ne të kalonim, të miratonim në propozimin tuaj çështjen e afatit, i cili unë gjykoj që do të ishte një afat i arsyeshëm në mënyrë që puna të vijonte deri në fund të këtij viti, pra viti 2024, ndërsa çështjet e tjera t'i lëmë që të thellohen edhe të jenë pjesë e diskutimeve dhe konsultimeve me grupin e punës që ka nisur tashmë. E mirë kuptojnë fakt, dhe është pjesë e dakordësisë që e jap. Megjithatë, edhe shtyrja deri në fund të vitit për demokratin Enkele Dalibeaj është e papranueshme, pasi sipas tij ligji i investimeve është korruptiv dhe i hartuar me porosi. Eksponent të lartë politik dhe qeveritar të qeverisë janë përfshirë në këtë vorbull, në këtë vrimën e zezë të investimeve strategjike. Juve ja shtyni afatin, ja shtyni jetën, një regjimi juridik për cilin as ju nuk besoni më, të paktën në dukje. Që ligji për investimet strategjike, investitorët strategjik, është një ligj krye këput klientelist. Është një autostrad e madhe korruptive në favor të qeveritarëve. Janë mençur shqiptarët. Din fare mirë, jo nga çfarë thua, jo nga çfarë them, po nga çfarë bëjmë, pra çfarë bëni ju dhe çfarë bëjmë ne. Ligji i investimeve strategjike ka shkaktuar shpeshherë debate për mënyrën e zbatimit si dhe për rrethin e përfituesve, ndërsa nuk kanë munguar akuzat për favorizime të personave të caktuar të lidhur me qeverinë, si rasti i bashkëshortit të ish-ministres Solta Gjaçka. Për këtë të fundit, vetëm pak kohë më parë pati një reagim edhe nga kryetaria e gjykatës kushtetuese Holta Zaçaj, e cila e konsideroi të paimagjinueshme që një vendim i kushtetueses të vihet në pikpyetje në një shtet ligjor.